Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Aplikoni u thullmo dhe me krip në fytyr në mbrëmje dhe të nesërmen do të habiten nga rezultati. U thullo e mollës ka njësër benefitesh jo vetëm në aspektin e bukuries, por edhe atër shëndecorë. Në këtë video do të rendisim të gjitha përfitimet që ka uthullu e emullës në bukuri, madje adje dhe në përmirësimin e duke suajt jashtme. Do të rendisim të gjitha përfitimet si pas brejt që do të marrë trupi juaj nga përdorimi uthullës e mullës. Ajo ka veti tonifikuese. Mund të përdore duke përdorur produktet e guzhinës dhe si tonifikuesi për ditë shumë. Aciditeti uthullës e mollës balanso nivelin e pahashit të lëkurës, duke ndihmuar kështu në heqen e të gjitha njullave të jashtme, duke përmjësuar duke në saj dhe duke ofruar vlera të mdhaja shëndetsore. Gjithashtu, për të bërë të tonifikues mjafton që të përzjeni, u thull të maullës me uj në raportin një me dy, e më të mund të aplikoni më pas në lëkurën tuaj. Ajo mund të përdoret për shkëlqimin dhe në zbutin e flokve. Nëse po kërkoni një mjet për shkëllqyves të flokve, mos kërkoni më shumë. Njëfton të përzjeni 2 luk gjedhe u thumo dhe një felgjan me uj dhe me lëngun të lag një flokët. Acidja acetik detoksifikon skalpin, heq toksinat e formuara dhe rikëthen shkëllqimin e flokve të munguar. Lehtëson djegjet nga djedi në lëkur. Kombinoni gjusën filgjani u thullmo dhe me 4 filgjanuj. Kjo përgjerje ndihmo në balancimin e nivellit të pashit në lëkur dhe shëron pjesën atësaruar të lëkurës. Për eqen e erës e keqet të këmve, mund të përdor një uthullmole edhe për hequr të hequr erën e keqe të këmve dhe të bëni ato një freski të ndjeshme. Përzjeni një filgjan uthullmole me uj duke i zhytur këmbët në 15 minuta. Receta antiseptike dezifektuese për këmbët mund të luftoj edhe erën e keqe të tyre. Për pastrimin e furqave të make-upit, përzjeni tre luk qaj uthullmole në një filgjan me uj të ngrohtë dhe përdor një këtë solucion në pastrimin e furqave të grimit. Ve antiseptike të uthullës dhe së mollës gjithashtu janë në shumë të vlefshme edhe në këta aspekt. Dhe gjithashtu ato do të të ndihmojnë në luftimin e bakterjeve dhe cila dëmtoj në shëndetin tuaj. Uthula e mollës mund të përdoret për një sërbë benefitesh. Uthula e mollës nuk shërben vetëm për vlera dhe saj në kuzhin, fal elementve të saj të acidit acetik, ajo mund tjetë e domës doshme edhe në bukurinë të uaj. U të vlajë mollës ka ndikime të mira në shëndetin e bukurisë son të flokve, të lëkurës në zbardhin e dhëmbëve, eliminimin gjithashtu të variqeve dhe njollave kafe në lëkurën to. Përveç këtyre, ajo ka elementet të cilët janë një ndihme mirë në tretjen e ushqimeve. Ato mund të përdorim gjithashtu si një ndihme të mirë edhe në shpërlarje në flokve. Në mënyrë që të keni flok të shëndechëm, ne duhet i shplaj me flokët me këtë produkt të vlefshëm. A acetik i uthullës së mollës heqë mbetje dhe forcon flokur. Ajo eliminon bakterit heqë zbokthin nga lëkura e kokës dhe je patyre shkelqimin e munguar. Tonifikon lëkurë. Njomni në uthull pak pambuk dhe elini në pjesën të të fityrës në hundën dhe në bëllë. Ajo parandalon skuqen akin e pa dëshiruara. Edhe këmbët mund të kujdesin me uthullën e mollës. Uthullë shërben edhe për zbardhin e dhëmbëve. Gjithashtu, ajo mund të përfitojë shumë në aspektin të uaj dhe bukuris. Hidhni u thudhmo në ujë në e banjës së këmve për të qetsuar fryrje dhe këmve në fund të ditës dhe për të eliminuar të gjitha elementët të padëshiruar të tyre. Shplani gojnë me u thudhmo në mëngjes dhe në mbrëmje dhe hiq një njollat e dhëmve. Në fund të ditës do të eliminoni bakterje që shkaktojnë erë në erën e pakënçme të goje suaj. Varicet mund të eliminohen me u thulmolat. Uthullaj e mollës stimulon qarkullimin e gjaku dhe pengon fryrjen duke i bërë e në të gjaku të duken më pak. Uthulla e mollës gjithashtu ull njollat të boj kafe. Uthulla e mollës përmban sulfatet që luftojnë në bakterjet e moshës duke i bërë ato të duken më pak njolla boje kafe kësisoj mund të bëni lëkurën akoma dhe më të bukur. Hidh një uthull mollën në Vaskën tuaj dhe qëndroni aty për një kohë për të qliruar trupin tuaj dhe për të ndihmuar edhe në rigenerimin e duor të tyre. Përdorimi u thullës së mollës në fushën e kozmetikës është e një orë pre kohërs. Sa i përket kujdesit të lëkurës dhe atyre të flokve, është me të vërtet e shëndechme. Shpëllarja e flokve me të produkt është e këshidhueshme pas i ka një efekt të shkëllqyëshëm por u e mollës nuk i falë vetëm shkëlqimin flokve, por mba në mënyrë të shëndechme edhe skalpin e kokës. E aplikuar në kokë ndiko në regullimin e pasit të lëkurës dhe favorizon në rritje në flokve, nuk e mbajtur të shëndechë më rënjën e flokve gjithashtu ku fizon edhe shfaqën e zbokthit. Përsa i përket lëkurës të trupit do të bëhet shumë më e budh dhe më ndafsht, sidomos kur bëni dush dhe ishtoni ato në një gotë me u thumullet. Për një piling natural për lëkurën, ekspertët përpozojnë të përzjeni një lëgu u thullmollë në argjil të barë dhe të aplikoni atës e një maskë. Kështu do të përfitoni dukshëm nga përfitimet e uthullës thullës e mollës. U e mollës është një produkt biologjik që ofron benefite interesante për lëkurën. Falë përmbajtje së saj të acideve dhe disa antioksidantëve, ajo është një ide e mirë për të eliminuar njolla dhe puqrat e lëkurës. Ka shumë përdorime në guzhin, por mund të shërbeje edhe si një produkt i ishkërqyër në bukurie, për shumë për larjen e fytyrës. Në vitet e fundit, uthullaj e mullës ka marrë shumë famë, pasi shumë juje e kanë definuar si sekretin e tyre për të që në gjithmonë edhe rezatues. Për vetës të tjera, është një produkt që mund të keni të gjithë në shtupi, pasi është ekonomike dhe gjendet lehtë në trek. Ajo lufton sebumin e tepërt. Alcidi organik që gjendet e uthulla e mollës rregullon pashin pa e lëkurës duke reduktuar prodhimin e tepër të, të sebumit. Kto substanca ka në një efekt të fuqishëm veprues në lëkurë dhe në reduktimin e shkëlqimit dhe papastërtive të saj. Redukton aknet. Larja e fytyrës me uthull molle lejon largimin e toksinave që qëndrojnë të porët. Për posë kësaj, aplikimi regull të isaj është një zgjidhja alternative kundër pikave të zeza dhe pucrave dhe gjithashtu ësbeh njolla e moshës. e mullës përmban përbërjen alfa, hidroxide dhe AHA. Në gjëndje të largojnë e qelizat e vdekura që shkaktojnë në shfaqin e njollave të moshës. Pas i absorbohen nga lëkura e fityrës, aktivizojnë qarkullimin dhe procesin e regjenerimit të qelizave. Lehtëson djegit nga djedhi. Larja e fityrës me uthumol dhe gjithashtu zvogëlon agresionin e shkaktuar nga djegjet e djelit në plajsh ose në mënyrë aksidentale. Falvetiva antioksiduese dhe antiflamatore e përdoret edhe në mënyrë të drejt për drejt dhe redukton djegjet e për që mund të kryoj në lëkurën të uaj rezet e djeli. Vepron si një toni. Një titër të motiv interesant për larjen e fityrës me uthumol dhe është shërbenë si Alternativë ndaj tunikut Absorbimi i acidit acetik dhe alfa hidroksid të zaj, por edhe tonifikon inde duke shmangur edhe varin e lëkurës dhe rrullat e hershme. Parandalon ndalon infekcionet Komponimet antimikotike dhe antimikrobike që përdore në uthullën e modhës mbrojnë lëkurën nga agendët infektiv. është gjithashtu i përstachme për lëkurën e ndjeshme dhe ka efekte qëtësuese që zvoglojnë allergji. Por si të lani fiturën me uthullë modhës? Procesi nuk është i vështirë, duhet vetëm të keni uthullnove dhe, dhe pastor 100% të papërpunuar dhe filtruar. Uthulla e papërpunuar dhe pa filtruar përmbane enzima naturale, pektinë dhe oligoelementë element të lëbësor në mbrytje e lëkurës. është të përstachme për kuzhin, por edhe për aplikimet të caktuara dhe preparate mjekësore. Përbërësi që duhen janë në 5 lukgje dhe uthull organike, një gotë me ujtë ftohtë dhe pregatitja bëhet në këtë mënyrë. Shtoni uthullën e mollës në gotën me ujë. Gjithmonë duhet ta ulloni uthullën e mollës me ujë pasi acidi i saj është i fortë dhe mund të irritoj lëkurën nëse aplikohet direkt. Në mbrëmje, pasi të keni e qurgrimin, la një me në utho mollë të holluar në ujë. Bërë një masaj në lëkurë për të absorbuar plotësisht vlera dhe saj dhe e lini gjysëmore që të veproj dhe shplania të me ujë tëftohtë. Vëmëndje, informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë të mos e zëvëndësoj në këshillat nga mjeku juaj, ose ofru e si e kujdesit të uaj shëndecor, dhe nuk ka në përqëllim që të mbuloj të gjitha përdorimet të mundshme, pasat para prak e ose efektet e tyre negative në shëndetin të uaj. Pas që ta të gjonit këtë video, do juftoj ati bënit like, dhe të shpërndanit atë në profilin të uaj, në mënyrë që do informohen dhe miqët e tu.